Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Vjen ndryshime në kabinetin qeveritar në Maqedoninë e Veriut pas përplasjeve brenda Aleancës për Shqiptarët. Kuvendi miratoi Ilir Demirin dhe Naim Bajramin për ministra të shëndetësisë dhe shoqërisë informative dhe administratës në vend të bashkëpartiakëve, Fatmir Mexhitit dhe Azir Aliut. Ata u shkarkuan të premten me propozim të kryeministrit teknik Talat Xhaferi. Edhe Demiri dhe Bajrami u zgjodhën me 63 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim. Kryeministri i parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut, Talat Xhaferi, reagon pas deklaratës së presidentit serb Aleksandar Vučić se kryeministri i Kosovës Albin Kurti po tenton të rrëzojë nga pushteti BDI-n dhe Ali Ahmetin. Xhaferi pranoi se ka ndërhyrje të shumta nga jashtë kundër qeverisjes nga shqiptarët të Shkup. Ndërhyrjet nuk janë vetëm nga Vučići, po sipas tij e kanë të qartë dhe fëmijët në Djep, secili qëllimi i fundit i këtyre përpjekjeve, tha mes të tjerash Talat Xhaferi. Rajoni. Opozita në Kosovë reagoi ndaj informacioneve në media. Opozita në Kosovë reagoi ndaj informacioneve në media në lidhje me një atentat të mundshëm ndaj kryeministrit Albin Kurti gjatë vizitës së tij në Maqedoninë e Veriut. Shefi i grupit parlamentar të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Besnik Tahiri, vlersoi se është për të ardhur keq kur një shtet si Maqedonia e Veriut të përgënjeshtron lajmin për një atentat të mundshëm ndaj shefit të qeverisë. Cili ka qenë në veli kërcënimit këtë nuk e di. Vetëse një shtet siç është Maqedonia e Veriut, nguxon me bëj deklarim publik. Qofse ekziston një komunikim zyrtar mes dy agjencioneve, Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, në raport me këtë. Unë nuk muj asë pohoj, asë mohoj se s'di. Kjo është një komunikim konfidencial, sekret, mes institucioneve të sigurisë, këtë rast, inteligjencës dhe policisë të dy shtetëve. Si pas Tahiri, këto janë informacione për qëllime politike. Më ta kërcnu dikush kryeministrin tonë, nuk njihesh mirë. Unë nuk jam një mirë, por e kom lexuar si lajm. Sikurse që një keq, edhe Nina jo mirë, ku një shtet detyrohet me demantu për një çështje e cila, si shpo duket, është përdorë për synime politike. Ishte Besnik Tahiri. Edhe Partia Demokratike e Kosovës dënoi publikimin e informacioneve për një ngjarje të mundshme që vendos në rrezik jetën e shefit qeverisë. Kreu i deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës, Abelar Tahiri, tha se raportimet për atentat ndaj kryeministrit Albin Kurti duhet të ishin konfidenciale dhe nuk tregon profesionalizëm që lajme të tilla të rrjedhin në media. Bie shprehje keqardhje për një personim të tillë, qoftë ndaj kryeministrit, qoftë ndaj cilit do lider që ndodh në vendin tonë. Jo dini që në kalumen jo shumë të lartë, ka pasë përstimin edhe për lider të opozitës të cilë tashme janë edhe në mbrojtje të policisë e Kosovës. Por, vërtet, është për keqardhje kur mëna në një periudhe tisa orëshe më u demantu nga një shtetit cili është e mikëprit si vizitës e kryeministrit të Republikës e Kosovës. Si pas Abelar Tahirit, përgënjeshtrimi nga Republika e Maqedonisë së Veriut ishte për keqardhje për institucionet tona nëse vërtet ka pasur një lajm të tillë apo jo. Andaj, kjo është shumë pahishme, kjo i dhe një shumë keqe edhe Agjencisë Inteligjence, edhe institucionet të sigurisë Kosovës, sepse a kemi të bëjmë vërtet në kërcënim, apo kemi të bëjmë thjesht me rrjedhjen e një lajmi të rrashë. Po nuk mendoj që duhet për interesa, kujdo qofshin për interesa, qoftë po përmen as lider, as njerëz, degradohet puna e institucioneve tona të sigurisë, e sidomos asoj Agjencisë Kosovare. Ishte Abelar Tahiri. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Propozimet e demokratëve në Kuvendin e Shqipërisë për ndryshimin e ligjit për amnesti nuk janë komentuar nga socialistët. Komisioni i Sigurisë miratoi nën për nën projektin e përfshir nga qeveria, ndërsa janë parashtruar edhe ndryshimet e propozuara nga Ankeleta Libeja, Ferdinand Xheferi dhe Ervin Salinjani. PD kërkon zgjerim të nenit gjashtë që përfitues të jenë dhe protestuesit e Partisë Demokratike për gjatë 1 tetore 2018 deri në 31 dhjetor 2020 deri më 31 dhjetor 2022. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike zyrtare në Kuvend, Kelenda Lebej, kërkohet të kushtohet kujdes influencave politike. Bëhet fjalë për çështje dhe ngjarje të tilla siç janë protestat e organizuara nga qytetarët lidhur me shembjen e teatrit kombëtar. Protestat qytetare të organizuara lidhur me atë që njihet si protestat e Astirit, protestat e qytetarëve që kanë bërë përsëri në mbrojtjen e shtëpive dhe banesave të tyre, atë që ashtu quhet në Bregu i Lumit, apo edhe të Shkozës, si dhe protestat qytetare të studentëve, e jo vetëm kështu, por edhe për protestat qytetare në rastin e vrasjes policore të të rrit Klodian Rasha. Ndërsa Nasip Naçu nga Partia Socialiste deklaroi se nuk do të jenë pjesë amnistisë ata që janë shmangur drejtësisë. Shumica ka nevojë edhe për opozitën për mbledhjen e 84 votave me qëllim ndryshimin e ligjit për amnistinë. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.